Përshëndetje, mirëmëngjesi, esselamu alejkum, të nderuar miq, kudo që jeni, kudo që keni mundësinë të na ndiqni, qoftë nëpër rrjete sociale, qoftë nëpër televizion, pas pak do të jemi në ora 9 e gjys, do të jemi në TV, TV Klan Kosova, në emisionin Vikend. Tematika do të jenë pse të rinjët nuk kanë dëshirë, nuk po nuk po dojnë mu martu apo po i zgjasin kohën deri te martesa. Çka janë ato, cilat janë ato faktorë që po ja ngadalësojnë martesën Dhe fëmijët e tonë po plaken e prindrit po mesin disi të pashpresë për t'u bërë gjyshe gjyshe. Ta shikojmë. Besoj se ka me ju pëlqy. Mendimet e mia janë konstruktive. Bazohen në dije të drejta, sepse dija e drejtë vjen nga bindja e drejtë. Prandaj na ndiqni dhe bëni follow. Ju dua shumë të dashura motra dhe vëllezër të besimit dhe vëllezër të krijimit human. Bëni share, bëni follow. Mm, tash kur të bëj unë në aksident, dëba!